zgjedhjet presidenciale, por që janë një mesazh i qartë për zgjedhjet parlamentare. Të 5 majt, shqiptarët u ndanë në dy kampe, po të ishin bashkë, sot njëri prej kandidatëve shqiptarë do të ishte në balotazh për 8 majin, përsa i përket raundit të dytë të zgjedhjeve presidenciale. Zoti Selmani, përshëndetje. Përshëndetje. Në gjykimin tuaj, çfarë ndodhi realisht në këto zgjedhje, ku edhe sondazhet në fakt i kishin paraprirë që opozita, kandidati opozitës do të fitonte, dhe a janë një mesazh i qartë se në zgjedhjet parlamentare të përgjithshme të 8 majit opozita mund të jetë fituese e këtyre zgjedhjeve? Në fakt ndodhi ajo që askush nuk e kishte pritur, as vetë opozita bile nuk besonte se do në raundin e parë të zgjedhjeve do ketë këtë përsi ndaj kundër kandidatit kryesor zotit Pendarovski, që është kryetari aktual i vendit. Lideri opozitës maqedonase Mickovski kishte kërkuar gjatë fushatës elektorale një diferencë për 100.000 votash karshi kundër kandidatit të pushtetit. Dhe si duket elektorati i apranoi këtë kërkesë, dhe jo vetëm që i dha 100.000, po i dha 200.000 vota diferencë në vota. Dhe kjo përkthyer në rezultatet e zgjedhjeve parlamentare që do mbahen me 8 maj, dëshmon se VMR-ja jo vetëm që do fitoj, po do kaloj edhe cenzusin e 50 deputetëve, sepse deri tani ishte pa qartë nëse VMR-ja do kaloj atë linjen e 50 deputetëve, e cila pasaj do t'ja lehtësoj shumë punën për formimin e qeverisë së re. Mund të apoj qeverinë për shembull pa shqiptarët në rast se kalon 50, apo e ka të pamundur? Dëgjoni, në aspektin kështu teknik mund të mbledh 61 vota, do thot 50 plus 1 deputet në parlament, për ju e dini që në Maqedoni thuaj se është pa mundur të formohet një qeveri e re pa praninë një partije shqiptare. Zoti Zaev, nëse ju kujtohet, ish kryeministri dhe ish kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të partisë që është ende në pushtet, e humbi apo dështoi karrierën e tij politike pikrisht se gjatë vitit e kaluar u përpoj që me opozitën maqedone të formoj qeverinë e shpëtimit kombëtar me VMR-n, pa me shqiptar, por me shqiptar shumë të marginalizuar në këtë qeveri, dhe kjo sigurisht që nuk u lejua nga faktori ndërkombëtar. Kjo tezë ekziston ende, nëse zgaboj ka pasur dhe deklarata të ditës djeshme nga eksponent në Maqedoninë e Veriut që të dy partit, si VMR-ja, si LSDM-ja, të bëhen bashk? Besoj se kjo opcion është ka rënë. Nga deklaratat e fundit të zotit Mickovski, ai publikisht e fton opozitën shqiptare që të nisin negociatat për formimin e qeverisë re pas 8 majt. Por kjo nuk do varet vetëm nga dëshira e Mickovski, do të varet edhe prej rezultatit të zgjedhjeve që do të dalin nga votimet e 8 majt. Është e rëndësishme, ndoshta do të jetë mirë që të ndodhë rotacioni politik të shqiptarët pas 22 viteve, por po aq është e rëndësishme që diferenca mes blokut shqiptar të kryesuar nga BDI-ja Ali Ahmetit dhe e mbështetur edhe nga komunitetet e vogla etnike si që në turqit, romët dhe bëshnjakët, të mos jetë aq e madhe. Nëse kjo diferencë është më tepër se 5 deputet, besoj se edhe zoti Mickovski do ta ketë shumë vështirë që ta anashkaloj BDI-n. Pra, në rast se BDI-ja merë më shumë deputet se sa fronti, se sa koalicioni vlenë, dhe në rase Mickovski zgjedh për shumull me aqë vota sa i duen të bëj bashkëqeverisje me grupimin e vlen, a mund tjetë kjo e moralshme, ndërkohë që nga shqiptarët opozitë më të madhe mund të dalë për shumull BDI-ja në numër mandatesh? Ka pasur, unë do ju përmend se ka pasur presedane edhe në të kaluar 2005, ka qenë një rast me Thaçin, mos gaboj? Jo, ka qenë edhe në 98-ën, kur Partia Demokratike Shqiptare kishte 3 deputet më pak se sa Partia për Prosperitet Demokratik, dhe ishte PDSH-ja që uftua nga zoti Georgievski për të formuar qeverin. Ka ndodhur edhe në vitin 2006,
kur BDI-ja kishte më tepër deputet, por qeverinë formoi VMR-ja me PDSH-n e Mindu Thaçit. Do thotë presedane ka pasur, por ajo që është me rëndësi, unë është e pashëndosh në aspektin e demokracisë, një parti ta keni në pushtet 22 vite. Dhe mund t'i konkurojnë edhe Vučićit, edhe Putinit, edhe Orbanit në Hungari. Është e pashëndosh është. Është i nevojshëm rotacioni i elitave politike të shqiptarët, por kjo mos të bëhet në dëm të shqiptarëve. Unë besoj se nëse bloku opozitar fiton mbi 12 deputet, besoj se Mickovski nuk do hamendë që pikrisht këtë blok të aftoj për të formuar qeverin. Pastaj dikush do thotë që po BDI-ja ka më tepër vota, po ka vota, do ketë edhe deputet më shumë, por do ketë deputet edhe të pakicave tjera, si që në Turqit, Romën dhe Bosnjakët. Dhe ju pastaj nuk mund të me emrat e këtyre deputetve të pretendoni se keni legitimitetin e shqiptarve të Maqedonisë. Dhe ju përmend edhe vetëm edhe një fakt, në raundin e partë të zgjedhjeve presidenciale, shqiptarët, jona e daljes e shqiptarve në zgjedhje është dikur e 30%. Dhe pastaj, do thot, gjithë të dy bloqet shqiptare kanë marrë 30% votave të shqiptarve. Dhe ju pastaj të pretendoni se flisni në emër të shqiptarve, kur 7% e shqiptarve rinë në shtëpi apo kanë ikur në emigracion dhe nuk marrin pjesë në procesin zgjedhor, është pak e diskutueshme. Po ka dhe një gjë, zotë Selmani, për shumë, po të ishin bashkë dhe shqiptarët, sot do të kishin një kandidat në balotazh, qoftë zotin Osmani, qoftë zotin Taravari. Dhe ajo që mua më bën përshtypje ndryshe nga zgjedhjet e tjera, për shembull, Fronti Ali Ahmetit këtë herë ka afruar atë që askush nuk e mendonte, pra ka bërë një koalicion edhe më të gjerë, për shembull, një prej rivalëve të tij ndër vite politik, Mendu Thaçin, Ziadin Selen. Ndërsa nga ana tjetër ne kemi hapur një mbështetje të Albin Kurtit në mbështetje të pjesës tjetër. Tani të themi si do tishte, si kur tishte kjo, se askush nuk e dinte që zëti Pendarovski do të pëson të debakën në zgjedhjet presidenciale dhe nuk do merte më shumë se 180.000 votat. Kjo është e sakë, si kur shqiptarët ishim bashkë, ndoshta kandidati i tyre do të kalonte në balotazh, po kjo nuk ka kurfar garancë se ai, ose nuk ka kurfar shansash që në raundin e dytë të zgjidhet për president, duke pasur valen e nacionalizmi që ka kapluar elektoratin Maqedon. Do thot, shkuarja në balotashin e kandidatit shqiptar do kishte më tepër simbolik, do ishte më tepër simbolik për dëshmuar se shqiptarët janë faktor determinus i shtetit, në shtetin e Maqedonisë, por gjasat për të zgjidhur si president një kandidat shqiptar në zgjedhje të lira është thuajse e pamundur. Në këto rrethana është thuajse e pamundur. Prandaj të dy bloqet shqiptare kërkojnë që në zgjedhjet e ardhshme presidenciale presidenti të zgjedhet në kuvend e jo përmes zgjedhjeve të drejtpërdrejta. Kjo është një lëvizje e zgjuar e BDI-së që është përpjekur dhe si duket ja ka dalur që t'i animoj edhe votuesit e pakicave të tjera, si që janë Turqit, Romët dhe Bosnjakët, dhe kjo e faktorizon këtë parti shqiptare, por në anën tjetër, nëse ju vendosni që të hapni gamën e përfshirjes qytetarve pa dallim për përkatësisë të tyre etnike, atëherë nuk mund të thirreni shumë në legitimitetin e një bashkësie. Do thotë më ju shëndroheni në një parti qytetare e cila grumbullon apo bashkon qytetarët me priardhje të ndryshme etnike. Prandaj, kjo i bën mirë shqiptarëve, kjo do thotë këtë politikë është dashur që ta ndjekin më herët, por ja që më mirë vonë se sa kur. Zoti Selmani, ka për shumë gjatë fushatës, unë po thuaj se kam ndjekur fushatën, edhe debatet, por edhe deklaratat, e të dyja kave, flasë për shqiptarët, por edhe nga anë e Maqedonësve. Kandidatja e cila ka shumë gjasat, bëhet presidente, ajo ka kandiduar dhe në zgjedhjet e kaluara prezidenciale, tonet e saj janë nacionaliste.
slogani i aliancës e Ali Ahmetit dhe LSDM-s ka qënë jo Rusis dhe po Europës. A mos Macedonia po shkon në rrymat nacionaliste, ndryshe nga që kemi parë më para në qeverisjen e LSDM-s? Riziku gjithnjë ekziston, por duke ditur faktin që VMR-ja, kjo VMR nacionaliste që këtë retorik e mban që nga themelimi viti 1991, e ka provuar fatin me këtë lloj politike antiperëndimore dhe antishqiptare dhe nuk i ka dalur. Ju e dini çfarë fati pësoi ish kryeministri Gruevski. E dini që ajo është në ekzil tani në Hungari, në Budapest. Besoj se establishmenti politik Maqedon do përpiqet ta përdor kartën e nacionalizmit për të arritur, si të thuash, investimin e politikës tyre në raport me faktorin ndërkombëtar dhe shqiptar. Do thot, përpiqen që kushtzimet që i bën Bulgaria në raport me përfshirjen e bulgarëve në kushtetut, apo kërkesave të shqiptarëve që bëhen për zgjedhjen e presidentit në parlament, për përmendje në mënyrë të qartë se gjua shqipe është zyrtare në Maqedoni, që të, do thotë, këto kërkesat shqiptarëve vazhdimisht për përmirësimin e barazisë të shqiptarëve, besoj se kjo është një strategji pikrisht për t'i refuzuar këto kërkesa, dhe në fund faktorit ndërkombëtar thotë do pajtohemi, përfshini bulgarët në kushtetut, kërkesat e shqiptarëve mund të presin. Unë mendoj se është më tepër është strategji para prake për të refuzuar kërkesat e shqiptarëve, se sa është një përpjekje serioze për të sfiduar faktorin ndërkombëtar. Sepse Maqedonia, pa mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuar, është e ka shumë të vështirë të krijojë balancat nevojshme për stabilitetin e vendit dhe integrimin e tij në Bashkimin Evropian. Dhe një pyetje fundit, unë nuk them se ka rryma në VMR dhe i keni ju gjithandej rrymat pro-serbe dhe pro-ruse në Maqedoni, po mendoj se matematika e tyre do ju del gabim dhe nuk besoj se do provojnë edhe një herë të sfidojnë perëndimin dhe shqiptarët. E qartë. Zoti Selmani, edhe një pyetje fundit, po shkurtimisht në përgjigje për efekt të kohës. U fol dje se ishte takuar në një takim të fshet Ali Ahmeti me Taravarin, po që është hedhur poshtë nga ky fundit. A ka dhe a shikoni ju drit në horizont se mund të ketë një takim dhe i marveshja, apo është e pa mundur për shkak të ndërhyrjes së faktorit jashtëm? Dhe kur flasë të ndërhyrjes së faktorit jashtëm, e kam fjallin për Albin Kurtin, i cili është investuar në zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut tek grupimi i Vlen. Kolegë, është kryer një tabu e panevojshme në media në Shqipërisë dhe të Kosovës, kurse ka ndodhur një precedent se për herë partë e shqiptarët në zgjedhjet e shqiptarëve të Maqedonisë po ndërhyn një forcë politike shqiptare. Ju e dini që kjo ka ndodhur sa herë, që nga viti 93, kur është përçar Partia për Prosperitet Demokratik, dhe kjo ka ndodhur me ndërhyrjen e Sali Berishës. E dini, besoj se ju kujtohet. Zoti Hashim Thaçi është ka ndërhyrë në zgjedhjet e fundit duke dekoruar Ali Ahmetin dhe shokët e Ali Ahmetit me medalje presidenciale. Dhe kjo gjë nuk është e re dhe nuk është e diçka që nuk ka ndodhur. Tani, nëse e shtrojmë çështjen, a është mirë, a s'është mirë, kjo vlen për të diskutuar, por se është herë e parë që ndodh, nuk është herë e parë. Dhe prandaj këto spekulime apo lajme të rreshme që përhapen nga partia në pushtet Bashkimi Demokratik për Integrim, përkin se takimin e zotit Taravari me Mickovskin, është një përpjekje për t'i hedhur sy apo për të manipuluar opinionin, kinse pas shpinës të shqiptarëve dikush negocion formimin e qeverisë së re. Besoj se bisedimet për formimin e qeverisë nuk do nisin pa mbaruar zgjedhjet parlamentare, do thotë
kjo realisht mund të ndodhë pas 8 majt. Po ftesa ishe publike, thanë konferencë shtypi, për shumë, unë e ndoqa konferencën pas zgjedhjeve për shumë të Mickovski, po, ftesa... telefonova Taravari dhe i thash, hajde formojmë qeverinë e re në 8 majt. Po, kjo deklaratë e Mickovski të është e sakt, por jo që oferta është pranuar dhe përgjigja opozitës shqiptarë ka qenë, do, nëse do ketë ofertë, kjo do vlejë pas zgjedhjeve parlamentare. Do thotë është e pa kuptim që të formoni, të nisni negociata për formimin e qeverisë, kur ende s'kanë mbaruar zgjedhjet. Zoti Selmani, unë ju falenderoj, do t'jemi dhe herë të tjera. Ditë mbarë dhe falemderit për këtë analizë. Si. Falemderit, ishim me Naser Selmanin.